are the famous bankers of communist regime. Lasse, you don't post something on social media, right? No, of course not. You are the future, not just the future of Albania, but the future of Europe. We're in Albania, our opportunities are limited. Zonja Beate Winder nga kompania Europa, drejtoresha e madhe e kompanisë, shefja juaj, kështu që. The security guards are unacceptable. That's just negligent for a classified project. Look at this place. It's like a ghost town. I want you to think about our offer. Hai să percepem. Misiunii tu ești misiuni hynor. Ich komme bald. Mama muss noch ein bisschen arbeiten. Nuk është jashtë pronër. Jo, papi, ti s'po e kupton, kjo mirë do të bëj. Ore, që të zohë, po të kam. Ka prish e firë. Ai, kupton se po hypo, hypo në zonë, si një një klarë. Help me convince your father, and I'll make sure you get the scholarship. Si të ratë ditë shqiptare, që jamë, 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 që